Libri Bota Shqiptare Branko Merxhanit vjen në duart e lexuesit nga Ndriçim Kulla. Studiuesi është njohur me personalitetin e tij në periudhën e komunizmit, mes viteve 80. Por këtë kohë pandemie, është shfrytëzoi që të botonte këtë libër me dëshirën dhe shpresën që dhe brezat pasardhës të njihen me figurën e botuesit të përpjekjes shqiptare, e cila sipas autorit ka mbetur një emër mes njohurës dhe të panjohurës. Kulla thotë se pavarësisht debateve për komunizmin, Merxhani dhe Petro Marko ishin miq. Po me gjithë divergjencat që kishte ideologjike që kishte me Petro Markon, ata ishin miq të sinqert bark se i bashkonte kultura. Petro Marko ishte një komunist i vendosur, derisa jeta do ta çonte në një provë që ai e braktisi komunizmin, po jo idetë e majta. Branko Merxhani ka qenë botuesi i përkohshëm përpjekja shqiptare, përkthyes dhe një ndër publicistët më të njohur të paraluftës së Dytë Botërore në Shqipëri.